trupin e gjakut. Ska në shtetin e Kosovës, nuk ekzistojnë këto sane. A mund të jetë ky një rast që Serbia e bind komunitetin? Po ndysh është përballë shtetit, fal. Komunitetin ndërkombëtar se janë të rrezikuar, është komuniteti i rrezikuar dhe ja çfarë po ju ndodh aty? A di tha që Serbia ka në agjend çdo projekcion, unë thash po them çdo projekcion për ta mediatizuar viktimizimin e secilit incident që mund të pësojnë serbe në Kosovë. Nuk ka dyshim që është për keqardje, edhe për shembul të keq, për sjellje absolutisht papranueshme. Ajo çfarë ka ndodhur në rastin e 11 vjeçarit e 21 vjeçarit, absolutisht. Por këtu duhet ta lëmë drejtësinë të flas. Në rastin konkret, drejtësia mendoj se nuk është lënë të flas. Ka marrë hyxhëm nën yryshin e përpjekjeve mos me lënë efektin domino të situatës në veri dhe në vendbanime të tjera ku dominon politikisht lista serbe e ku lehtësisht organizon këtë agitacion të viktimizimit. Përndryshe, nuk ka njeri besoj normal, me mendje normale që nuk solidarizohet me viktimen në këtë rast. Përndryshe, Azemi është viktimë, mendoj, besoj, vazhdojmë me nu në një situatë jashtë kontekstit politik, jashtë raporte politike, është viktimë e këtyre... Simon Antumë. A e njeni këtë kurtajnë? Jo, absolutisht nuk e njeni. Jo, profesionalizmit. Jo, në smoj me thonë se nuk i di rrethonat nga vendin gjarës. Tani se dimë, ato që gjitha janë këto... Nuk i di rrethonat nga vendin gjarës, gjatë procedurës së shqyrtimit gjyqësor, mund të konstatohet ajo punë. Gashi? Unë e politika për kërëgjisë e shtetit Kosovës. Situatë fatkeqe për zotin Kurtaj, për shumë arsye, gati surale, për arsye se ka zatet me një turm që kanë festu festën e vetë fetare, e që në këtë rast ka qëllu më kanë edhe fëmija aty, ndërsa ky zotnia ka qenë uniform dhe me revolje, dhe si më thënë, parimisht, në këtë kontekst, del që edhe pak qenë fajtor, konotacioni është maj madhë se akti i krym teknik apo jo, a ka gjujtë në aera poshtë. Unë e kam fjallë për ato që ka pasuar. Ndërsa, që ka pasuar, politikisht, këtu është problemi. Pra ndaj, ky është problemi. Ky manipulim të shkabot aty që ishim ledhë, shifa aty ki pomoravle, do thot kjo pjesa Graçanicës kanë shku atje, edhe këto du të me kuptuna. Jo, pomoravle. Kjo është pomoravle, është pomoravle, po. More, kjo është manipulim, do thot aj Miloši Vrojke, sa mujtke dhe e pat një shkatrimin Jugoslavis për fush Kosovës, kur pa thonë Niko Nesmeda Vazbije. Spes për planet e një vërzionë edhe tani e Vrojti gjysë Jugoslavije. Këto problemi, prandaj o kritë politik, prandaj duhet senzitivisht edhe me agilitet. Prandaj andaj kërkesa e zyrtarve politik është me vend, kur thot, grani kësoj pune hetone profesionalisht, edhe rini gati ma shumë se sa një rosti tjetër ordinerë. Dereza që thonë dretën, reagimi shpejt i policisë Kosovës, o mu përshëndet, në një, reagimi shpejt në kuptimin e denimit moral, gjithë një po thëmë të rostit, në ndë, ka bo që propaganda serbe ka hup të vetë, besoni. Nona e ka, nona serbe ka shu ketë ato, nona serbe, deklarata asaj ka... Ajo të handru. Ja, ja, dhe profesionalizmi organeve të handru, dhe profesionalizmi... Në shtetë është organet e shtetit, ku reagojmë njërë që ka shë agile, që ka shë të shpetë, dhe njërë profesioniste, po besoj, atëherë është mirë që jam shelë gojnë provokazë për ogonë. Dua ta përmbyll me avokatin edhe me një gjë që nëzorin si përfaqe këtu në debat të Matoši, a dëshmon kjo për brisësinë e funksionimit qytetit Kosovës, se me një incident qoftë edhe nëse është izoluar mund destabilizohet, ose mund të ketë përpjekje për destabilizim? Përpjekje nga ona Serbisë mundet me pasë për njërë absolute jo, se institucionet e tësisë e kom thonë shumë herë këto edhe së jemi pajtu me panelistë, që policia dhe prokuria janë shumë efikase saj për gjendjes penale, ose do mas krimet e rona në krejtë Kosovën janë shumë atë forta se prokuri tjera. Veprimi u koni shpejt edhe i policisë dhe gjithave. Aja që është rëndësishme është të dëshuarit të sigurohet një procesi drejt gjysorë, edhe të vendoset drejtësia dhe të mos bëhet kurbani situatave. Tash për tash policia ka ndalë me ku, njëjtë veprojnë gjithë teritorin e Kosovës me përjashtim tash në pjesën veriore, aty është situata më e keqe.
Mirë po nuk besoj që këra se izolum ka me ndiku në prishën në situatës në Shtërps, edhe në anën tjetër edhe faktori ndërkombëtare, edhe bashkësia ndërkombëtare e din politikën e Serbisë, mirë po e din edhe lidhjet